hyri triumfalisht në Tiranë. Filmi Shqiptar Amanet, i cili u shpall fituesi çmimit të publikut në festivalin e filmit në Durrës dhe pjesëmarrës në festivale prestigjioze ndërkombëtare, rrugëtimin e tij e vazhdoi në Prishtinë, pikërisht në kinemane vetme të kryeqytetit, atë ABC. Filmi është i vendosur në vitet e 80-ta, në kohën e represionit të regjimit komunist, dhe rrëfen historinë e mentor Hasës, një funksionari të lartë të sigurimit të shtetit, i cili nga përgjues e gjen veten tek të përgjuarit. Në këtë kthesë dramatike që merr jeta e tij, ai vendos të rrëfej për të vrarë të pushtetit, të cilit ai kishte shërbyer. Amaneti i tij për të birin Martinin është që historia e tij t'i rrëfehej botës. E pikërisht për dramën e këtij filmi, foli për mediat kosovare, regjizori i filmit në fjalë, Nami Kajazi. Kam kërkuar të sjell një ngjarje të viteve 80, për arsye se kanë qenë vitet nga më të vështira dhe më të çuditshmet, nëse mund ta them në thonjza, për Shqipërinë, pasi u godit pjesa më e zezë, më e errët dhe më e rëndësishme e regjimit, që ishte pjesa e Ministrisë së Brendshme dhe Sigurimit të Shtetit. Filmi Amanet për protagonist pati aktorin e ri por të suksesshëm, Amos Zaharia, i cili ndau me gazetarët për voljen e tij. Çdo rol ka sfidat e veta, sidomos për ne që nuk e njohim atko, se kemi njohur, po që në takon dhe njëherë që këtë trurin tonë ta konvertojmë në një makinë kohë, të kthejmë mbrapa në kohë dhe në përmjet imaginatës, fillën të kryojmë atë që ka pat juve. Gjërimet e filmit Amanet janë realizuar në disa qytete të Shqipërisë, përfshirë Tiranën, Pogradecin, Rubikin, në Minjerin e Bulqizës dhe në Itali. Filmi pati premierën e tij në 21 mars të vitit të kaluar, ndërsa është prodhim i Qendrës Kinematografike Shqiptare në bashkëpunim me Radiotelevizionin Shqiptar. Filmi Amanet premierën zyrtare në Kino ABC do ta ketë nesër në orën 20, ndërsa do të vazhdojë të shfaqet rregullisht në këtë kinema.